jeni me lajmet qendrore në Tribuna Channel. Me ju sonte Genc Malushaj. Mirëmbrëma të nderuar shikues, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor të këtij edicioni. Kosova në zgjedhje për zgjedhjet në Serbi. Në gjithë vendin u hapën 90 vend votime. Votuan edhe ministrat e qeverisë së Kosovës. Ligji antimafia amniston jakat e bardha. Në mungesë të një ligji të duhur, zyrtarët e lartë mbetën të paprekshëm. Kriza në Feronikë lëste kalohet pa qeverinë. Punëtorët shqetësohen, menaxhmenti i varë shpresat në qeveri. Nga maji, 73 punëtorë të Kecit rrezikojnë punën. Ata janë njoftuar se nuk do të vazhdojnë kontratat, por Kec ka edhe një shpjegim. Sot në Kosovë ka pasur zgjedhje. Në fakt, ato janë bajtur për t'i votuar kandidatët për parlamentin e Serbisë. Në 90 vend votime, sa janë hapur gjithsej në gjithë territorin e vendit, interesimi i serbëve për të votuar ka qenë i madh. Sipas Komisionit Qendror Zgjedhor të Serbisë, në gjithë Kosovën të drejtë vote kanë pasur mbi 100.000 votues. Serbët e Kosovës kanë shfrytzuar të drejtën e tyre të votës për zgjedhjet në Serbi. Në të gjitha lokalitetet e vendit me shumicë serbe, që në mëngjesin e së dielës janë hapur gjithsej 90 vend votime. Ndryshe nga zgjedhjet e 2014-s, ku vend votimet ishin hapur vetëm në veri të vendit. Të njëjtin komoditet nuk e patën shqiptarët që jetojnë në Kosovë, e që kanë anshtetësi të Serbisë. Nga Gjiljani e Fush Kosova të organizuar me autobus, ata janë nisur për në Preshevë Bujanoc për të shfrytzuar të drejtën e votës. Qysh nga ora 7 e mëngjesit në 11 vend votime në Mitrovicë ka filluar votimi normalisht. Numri atyre që kanë pasur të drejtë vote ka qenë 15.137 persona. Kurse sipas Komisionit Qendror Zgjedhor të Serbisë, në gjithë Kosovën të drejtë vote kanë pasur mbi 100.000 votues. Interesimi votuesve u tha se ishte më i madh se në vitin 2014, kur mbajtën zgjedhjet e fundit të shtetit fshinj në Kosovë. Gjatë gjithë ditës procesi u mbikëqyr nga OSB në Kosovë, por dhe nga policia e Kosovës. Edhe pse nuk u shënua asnjë incident, numri i policëve ishte i madh në tërvendin e nuk e lan pa votuar as zyrtarët e komunitetit serb në qeverinë e Kosovës. Zëvendës kryeministri i qeverisë së Kosovës Branimir Stojanović ka votuar në Graçanicë. Unë pres ato që njerëzit janë duke thënë se në ditën e mëparshme vendet e punës së tyre në kafene, restorante dhe zyra për ta bërë ato që ju mendoni. Kurse bashkombasi i tij Lubomir Marić, ministër i pushtetit lokal në qeverinë e Prishtinës, shfrytzoi të drejtën e votës në Mitrovicë. Ai pasi votoi tha se zgjedhjet e 24 prillit kanë përçuar një mesazh të qartë se serbët e dinë ka duan të shkojnë. Të gjithë ata që sot ja kanë fyer qendrave të votimit kanë dëshmuar se janë për të ardhmen e tyre këtu. Unë shpresoj që zgjedhjet e sotme të kalojnë në mënyrë pasore, sidomos në disa pjesë të Kosovës dhe Metohisë. Edhe policia ka bërë punën e saj që zgjedhjet të shkojnë në mënyrë pasore. Edhe krerët e komunave me shumicë serbe kanë votuar në zgjedhjet e përgjithshme të Serbisë, të shpallura 2 vite para si qeverisë së Serbisë të përfundonte mandati. E numrimi i votave do të bëhet sipas marrëveshjes me OSB-n. Në qytetin e Vranjës dhe të Rashkës në Serbi. Sipas parashikimeve, Partia Serbe Progresit e Aleksandar Vučićit pritet të marrë shumicën e vendeve në parlament. Pa vende nuk pritet të mbetet as partia e Vojislav Šešeljit. Të drejtë vote në gjithë Serbinë kanë pasur 6.7 milion votues. Në zgjedhje janë thirrur që të marrin pjesë 6.7 milion votues në gjithë Serbinë, por edhe në Kosovë. Partia Serbe Progresit e drejtuar nga Aleksandar Vučić pritet të fitoj shumicën në parlament. E partia e tretë pritet të jetë Partia Radikale Vojislav Šešeljit, e cila pritet të kthehet përsëri në parlament. Kryeministri aktual Aleksandar Vučić, njëherë edhe kryetari i Partisë Serbe të Progresit, ka votuar në mesditë. Ai pasi hodhi votën tha se do të vazhdoj rrugën e integrimeve të Serbisë, por në të njëjtën kohë do të vazhdoj të respektoj lidhjet tradicionale me Rusinë, Kinën dhe vendet e tjera. E presidenti serb Tomislav Nikolić ka votuar para orës 11 në qendrën e votimit në shkollën fillore, mbreti Aleksandar I i shoqëruar nga gruaja e tij. E më i hershëm ishte drejtori të asociuarit zyrë për Kosovë në qeverinë e Serbisë, Marko Gjuric, ai votoi qysh para orës 8. Ai tha se nga këto zgjedhje, Serbia do të dalë me një qeveri të fuqishme që do të jetë në gjendje të kalojë të gjitha sfidat.
duke mos haruar të përmend edhe Kosovën si pjesë e pandashme e Serbisë. Lideri i Partisë Socialiste të Serbisë, Ivica Dačić, ka votuar i shoqëruar nga bashortja dhe djali i tij pas orës 8:30. Këto janë zgjedhjet e 19-ta me radhë presë në territorin e Serbisë funksionon sistemi shumë partijak dhe zgjedhjet e 5-ta që nga lufta e fundit, saktësisht nga viti 2000. Tri partitë opozitare nuk janë rezervuar nga kritikat kundrejt qeverisë që ka lejuar mbajtje në zgjedhjeve serbe në Kosovë. Pa përjashtim, ato e kanë konsideruar këtë gjë si cenim të sovranitetit të shtetit të Kosovës. Mbajtja e zgjedhjeve të përgjithshme të Serbisë në Kosovë kanë gjallur reagime nga partitë opozitare. Tri partitë opozitare, vetëvendosja AK e Nisma, mbajtjen e zgjedhjeve po e konsiderojnë cënim të sovranitetit të shtetit të Kosovës. Lëvizja vetëvendosje përmes një komunikate për medje ka thënë se kryeministri i vendit Isa Mustafa po ngjan si zëdhënës i qeverisë së Serbisë. Isa Mustafa në vend të kundërshtimit të ndalimit të këtyre zgjedhjeve është vënë tërsisht në funksion të organizimit të tyre dhe kështu në shërbim të Serbisë, duke legitimuar edhe zyrtarisht praninë e Serbisë dhe pretendimet e saj mbi Kosovën, thuhet në komunikatën e kësaj partie. Arsyetimi i Isa Mustafës se mbajtja e zgjedhjeve të Serbisë në Kosovë buron nga dy shtetësia, është manipulim i pastër dhe i paqen, thonë në vetëvendosje. Sipas kësaj partie, zgjedhjet e vetme që duhet të mbahen në territorin e Kosovës janë zgjedhjet për institucionet qendrore dhe lokale të Republikës së Kosovës, të organizuara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të Republikës së Kosovës. Edhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës përmes një reagimi i dërguar medjeve ka kritikuar qeverinë e Kosovës. Kjo është një goditje edhe për përpjekjet për integrimin e pakicës sërbe në institucionet e Kosovës. Qeveria e Prishtinës e ka humbur legitimitetin e saj dhe nuk mund të punoj më në kundërshtim me interesat e qytetarëve të Kosovës, thuhet në reagimin e AK-s. Ndërsa kryetari i Këshillit Kombëtar të Nismës për Kosovë Jakup Krasniqi ka thënë se ekzekutivi po e mbron sovranitetin e vendit me duar në gjepa, ashtu si që ka bërë edhe me mbledhjen e votave me duar në gjepa. Reagimi i tij vjen në ditën e mbajtjes së zgjedhjeve nacionale të Serbisë, për të cilat kanë votuar edhe qytetarë të Serbisë të cilët jetojnë në Kosovë. Themelimi i grupit të miqësisë në Parlamentin Evropian ishte një prej çështjeve për cilën ishin dakorduar në Bruksel anëtarët e Komisionit për Integrime Evropiane të Kuvendit të Kosovës, bashkë me përfaqësues të këtij parlamenti. Por Kosova ka mbetur mbrapa në këtë aspekt. Mbetet pezull themelimi i grupeve të miqësisë me Parlamentin Evropian. Ende nuk dihet se çfarë është bërë për këtë çështje në Kuvendin e Kosovës. Kjo nisme erdhi pas takimit të anëtarëve të Komisionit për Integrime Evropiane me përfaqësues të Parlamentit Evropian. Në janar ata kishin takuar edhe raportuesen për Kosovën në këtë parlament Ulrike Lunaçek, por për këtë çështje nuk është përgjigjur interesimit të Tribuna Channel Vjosa Osmani, anëtare e këtij komisioni nga radhët e lidhjes demokratike të Kosovës. Aktualisht Komisioni për Integrime Evropiane është pa kryetar dhe pas emrimit të ish-kryetarës Theuta Saçia për konsullet të përgjithshme në New York. Grupi parlamentar i lidhjes demokratike të Kosovës ende nuk e ka emëruar ndonjë deputet për të marrë timonin e integrimeve evropiane në kuvend. Shefi i këtij grupi, Ismet Beçiri, nuk ka treguar se kush do të emërohet në krye të Komisionit për Integrime Evropiane. Themelimin e grupit të miqësisë me Parlamentin Evropian e kishin diskutuar anëtarët e komisionit më 1 mars. Ndërkohë që prej atëherë nuk dihet se çfarë është bërë për këtë çështje. Çdo grup i miqësisë në bazë të rregulloreve duhet i ketë 3 më shumë anëtar, dhe grupin e miqësisë me Parlamentin Evropian, ish-kryetari Saçia kishte propozuar ta përbënin anëtarët e Komisionit për Integrime Evropiane. Kuvendi i Kosovës pritet të formojë 45 grupe të miqësisë me shtete të ndryshme të botës, formimi i të cilave ka nisur tashë një kohë të gjatë. Në Komisionin për Punë të Jashtme të Kuvendit të Kosovës ishte propozuar për themelimin e grupit të miqësisë edhe me Serbinë dhe vendet që ende nuk e kanë njohur pavarësinë e Kosovës. Ish-kryetari i gjykatës kushtetuese Enver Hasani ka dhënë një koment për demarkacionin me Malin e Zi. Në një shënim në Facebook ai ka thënë se ky proces nuk është punë gjeografie dhe gjeodozie, por është proces që rregullohet me ligjet ndërkombëtare. Caktimi i kufive të Kosovës nuk është punë gjeografie dhe gjeodozie, por një problem kryekëput i ligjit ndërkombëtar. Kjo është kështu sipas praktikës ndërkombëtare të trasuar që nga dekolonizimi i Amerikës Latine, fitimi i pavarësisë së vendeve të Afrikës dhe shpërbërja e federatave komuniste pas mbarimit të luftës së ftohtë, ka shkruar Hasani. Marrveshja për delimitim, jo gjendja kadastrale dubioze sipas tij, duhet të jetë pika nisëse me rastin e caktimit të kufirit kosovar në çdo sektor të tij.
Kjo me malin e zi është vetëm maja e icebergut e asaj që pritet të ndodhë me sektorin e qindra kilometrësh të kufirit Kosovë-Serbi, ka shkruar Hasani. Të hënën e Komisionin për të drejtat e njeriut, barazi gjinore për personat të pagjetur dhe peticione, do të bëhet shqyrtimi raportit vjetor të avokatit të popullit për vitin 2015. Sqarime para antarëve të komisionit do t'jap vet avokati popullit Hilmia Shari. Institucioni avokatit të popullit me 31 mars i ka dorëzuar Kuvendit të Kosovës raportin e 15 vjetori, cili paraqet gjendjen e të drejtave të njeriut gjatë vitit 2015. Sipas zyres së avokatit të popullit, raportimi vjetor është një mundësi e mirë për të reflektuar mbi ndikimin që ka avokati popullit si mekanizëm i pavarur në kontrollimin e punës dhe shërbimeve të autoriteteve publike kundrejt qytetarit, efektivitetin e shërbimeve dhe shfrytëzimin e mjeteve juridike, respektimin e procedurave administrative, përmirësimin e administrimit dhe llogaridhënien. Në raport janë evidentuar shumë shkelje për numër të madh të institucioneve në vend. Shteti i Kosovës nuk ka ende një legj i cili mundëson konfiskimin dhe sekuestrimin e pasurisë e cila fitohet në mënyrë të paligjshme. Gjithsesi nuk ka legj që mundëson hetimin e burimit të pasurisë. E kjo gjë i lë të paprekshëm zyrtarët e lartë apo biznesmenët, pasuria të cilëve mund të arrijë milionat. Ta ndjekim kronikën në vazhdim. Shteti i Kosovës nuk ka ende një legj i cili mundëson konfiskimin dhe sekuestrimin e pasurisë e cila fitohet në mënyrë të paligjshme. Gjithsesi nuk ka një legj që mundëson hetimin e burimit të pasurisë. Për të hetuar prejardhja pasurisë së një personi me ligjet ekzistuese në Kosovë, fillimisht personi duhet të ketë kryer vepër penale. E kjo gjë i le të paprekshëm zyrtarët e lartë apo biznesmenët pasuria të cilëve mund të arrijë milionat. Këtë bindje ka shprehur edhe Arton Demhasaj nga organizata Qohu, i cili ka theksuar se pikrisht për këtë arsye po vonohet ligji antimafia, i cili do të mundësonte hetimin e prejardhjes së pasurisë pa ndonjë kusht paraprak. Pasi që nxjerrja në ligjit tillë në një farë do t'i prekte direkt zyrtarët e lartë publik që dyshohet që kanë fituar pasurinë paligjshme prej pasqyrtës etutje, në një farë mënyrë kjo është edhe vonesa pse ne akoma nuk kemi një ligj tillë, që i cili do t'i prekte direkt pasurit e zyrtarëve të publik. Pra në një farë mënyrë, nëse këta pranojnë edhe nxjerrin një ligj tillë, fillimisht ka me u prek dyshohet se mund me u prek pasuria atyre. Ky në një farë mënyrë është qëllimi që akoma ne në Kosovë nuk i kemi një ligj tillë antimafia, i cili do të merre kryeport vetëm me shqyrtimin e pasurive të paligjshme, dhe i cili nuk do ta ndjekte individin, por në një farë mënyrë do ta ndjekte vetëm pasurinë, edhe burimin e pasurisë, nga ku vjen pasuria dhe a kjo pasuri e ligjshme apo është pasuri e paligjshme. Demhasaj ka shtuar se pikrisht si mungese një ligjë që merret veçanërisht me shqyrtimin e pasurisë paligjshme. Në Kosovë poshtohen edhe zyrtarët milioner. Por një mendim të kundër shprej Betim Usliu nga Instituti i Kosovës për Drejtësi, i cili ka thënë se ligji antimafia do të shfrytëzohet nga prokurorët për të kërkuar llogaritë pasurisë vetëm shtresës së mesme të popullsisë dhe jo jakave të bardha. Një ligj antimafia që mundëson luftimin e kriminalitetit në vend dhe konfiskimin e pasurive të paligjshme, sot për sot, në procedurë civile, po që se bëhet, është shumë i rrezikshëm, sepse do të keqë përdoret nga ata që kanë pushtet ligjor, që në këtë rast janë prokurorët dhe gjykatësit. Në këtë rast prokurorët do të mund të keqë përdornin këtë ligjë duke mos bërë prapë ndjekjen e atyre që konsiderohen jakat e bardha, që konsiderohen korupcioni profilit lartë, por duke bërë ndjekjen e qytetarëve të rëndëm dhe individëve ndaj të cilëve thjesht kanë agjenda dhe ata mund të paraqiten si kundërshtar. Por mos konfiskimin e pasurive të mëdha, pikrisht për shkak se personat nuk kanë pasur vepra penale, e ka theksuar edhe kryeprokurori i shtetit Aleksander Lumezi. Qeveria e Kosovës e ka futur në planin legislativ për këtë vit ndryshimin e ligjit për këtë çështje, i cili do ta fuqizonte ligjin antimafia. Sipas planit legislativ, ky ligj do të vijë në qeveri në fund të muajit qershor. Pas një ideje të dhënë nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama për të sistemuar lëndën mbi fetë në shkollat e Shqipërisë, në Kosovë kanë gjallur reagime të shumta. Bashkësitë fetare në Kosovë kanë qëndrime të ndryshme rreth kësaj çështje.
Debati për futjen e mësimit fetar në shkollat kosovare kishte ngecur për disa vjet. Kohëve të fundit kjo çështje është riaktualizuar pas idesë së kryeministrit shqiptar Edi Rama për të sistemuar lëndën bifet në shkollat e Shqipërisë, e cila ide u mbështet edhe nga zëvendës ministri i punëve të jashtëm i Kosovës Petre Celimi. Megjithatë, bashkësitë fetare kanë mendime të ndryshme. Kryeimam i Bashkisë Islame në Kosovë Sabri Bajgora thotë se e mbështesin këtë iniciativë. Ai thotë se po të ishte aprovuar më herët futja në shkolla lëndës mbi fet, do ta zvoglonte numrin e njerëzve që shkojnë në Siri dhe Irak. Mbasi frika që feja të marrë një pozicion në shtetin ton që po quajnë një shtet laik, ka bërë që të ketë një dozë frike se mund të kishë përdorur feja apo të interpretohet feja në çështjet politike. Mirë po, ne qeverive tona në vazhdimësi u kemi garantuar se nuk do të ketë kurfar interferimi, sepse do t'i kemi në kontrol të plot ata profesorë që japin këtë lëndë të edukatës fetare, si ne, si bashkëtë të jarë fetare që veprojnë në Kosovë. Po të ishte aprovuar kërkesa për fundin e lëndës edukatës fetare para disa viteve në Kosovë, sigurisht se kishim me pas një fluks shumë të vogël të njerëzve apo trive tanë që kanë shkuar në vate të krizën të Siri dhe Irak. Por i peshvija Kosovës vlerëson se edukimi fetar duhet të zhvillohet në për kisha e xhamia. Për hir të pasurisë që kemi trashëguar nga të parët tanë, tolerancën ndër fetare dhe bashkëtesën në paqe, vlerësojmë se edukimi fetar duhet të zhvillohet në për kisha dhe xhamia, ndërsa mësimi mbi fet, mbi tolerancën dhe bashkëtesën historike ndër fetare mund të jetë në kuadër të arsimit publik, thuhet në deklaratën e peshkvisë së Kosovës. Kundërfutjes së mësimit mbi fet në shkolla ka dalë kisha protestante në Kosovë. Artur Krasniqi ka thënë se si kishë protestante që nga fillimi kanë qenë kundër kësaj ideje. Sipas tij, kjo ide ka dalë më shumë nga politika. Ne nuk besojmë se kish është një është e përgatitur që ka kuadër dhe staf që ta mësonte lëndën fetare në përshkolla pa kriju përçamje dhe pa kriju probleme që pastaj do të jenë shumë zërt të riparueshme në vendin tonë. Kosova ka tjetër gjeografi fetare prej Shqipërisë. Pjesa dërmuese, 90% popullatës janë muslimane. Dhe ne kuptojmë deri dikun kërkesën e Bashkisë Islame, dhe ky qëndrim juni nuk është kundër bikut. Është përkundrazi, më shumë kundër çfarë do tendence që kjo punë e fesë me u politizue. Por për sociologun Besim Gollopeni, i cili është profutjes së mësimit mbi fet në shkollat publike, thotë se kjo gjë do të sjellë përfitime. Jam për me fut mësimin në shkollat publike apo në institucionet publike shkollore, mirë po do duhet të analizoj me shumë kujdes për formën e futjes së mësimit apo një hërive mbi fe në institucionet shkollore. Një ndër përparësit janë sepse të rinjët më nuk do të marrin një rrit bazë mbi fe nga rjetet e ndryshme, nga portalet e ndryshme, nga qarqet e ndryshme, mbrapa të cilëve ne asnjëherë nuk e dim kush qëndron, mirë po marrin mësim apo një rrit nga bankat shkollore. Tribuna Channel ka provuar të marrë shpjegime për këtë çështje dhe nga Ministria e Arsimit, por kontakti me ta ka qenë i pamundur gjatë ditës. Ndërkohë tek serbet ortodoks është lënda për fetë në shkollat të cilat ligjërohen nga pritërinjet. Kompleksi metalurgjik Feronikeli në Drenas tash disa javë ka ndalur prodhimin, ndërsa punëtorët janë dërguar në pushim. Punëtori i kësaj fabrike Tahir Bardhi është prejur i shqetësuar me këtë gjendje, duke shpresuar rikthimin në punë dhe fillimin e prodhimit. Ndërsa në Feronikel thonë se janë pritje të qeverisë lidhur me plotësimin e kërkesave të tyre për tejkalimin e krizës. Dikur këto gjaqe nxjerrin tym nga prodhimi i nikelit, por nga një maji kompleksi metalurgjik Feronikeli që shtrihet në Drenas ka ndalur prodhimin për 90 ditë e punëtorët janë dërguar në pushim me pagesë prej 70% të pagës. Tahir Bardhi, punëtor në këtë fabrikë, për televizionin ka thënë se ata nuk e dinë se deri kur do të vazhdoj ky pushim, apo nëse do të ketë rikthim në punën e më parshme. Pikpyetja e madhe është se kur, deri sa do të jemi me 70%, do të jemi 20 ditë, 10, 1 muaj, 2 e më shumë. Aja do më thonë një farforme kur nuk ka transparencë, atëherë mbesin shumë pikpyetje, shumë thashe theme, shumë fjalë që ndoshta nuk është dashtë të ndigjojmë familje tona, ose ata që kemi disa studenta në për fakultet dhe se në nevojat e familjes nuk të vesin se kush ka edhe qysh.
Ai është shprehur i shqetësuar me këtë gjendje, duke shpresuar se Feroni Keli do t'i rikthehet puna dhe do të fillojë prodhimin, pasi siç thot ai, janë mbi 900 punëtorë që mbajnë familjen nga kjo punë. Unë mendoj se kjo është e dyalshme. Më së pari është dorë qeveria me na shpjegu se çka ka kërkuar menaxhmenti për qeverisë. Edhe qeveria do të më bëjë të sqaroj se me çka i ka dhënë ndihmë dhe me çka ka ndihmuar konkret. Edhe me ditë parafërsisht se kur do të fillojnë prodhojmë. Kjo është brengosja punëtorëve, njerit është edhe brengosja jeme. Fehmi Nika, kryetari sindikatës së punëtorëve, përmes telefonit për Tribuna Channel, ka thënë se ndërmarrja pritet që shumë shpejt të fillojmë me prodhim, pasi rrethanat e mundsojnë këtë gjë. Rrethanat për të filluar prodhimin janë plotësuar, përveç rrymës elektrike e cila po krijon problem për shkak të çmimit të shtrenjtë. Në bazë të marrëveshjes me menaxhmentin, punëtorët do të kthehen brenda afatit 90 ditësh, por kjo mund të ndodhë më herët. Punëtorët edhe më herët kanë pasur ulje të pagesës për shkak të uljes së çmimit të nikelit, edhe tash janë rikthyer me pagat e atëhershme. Ai ka shtuar se sindikata nuk ka marrë pjesë në këtë mbledhje, prandaj për kërkesat e të dyja palëve është informuar vetëm përmes medjave. Ndërsa Lindita Daia, zëdhënëse e Feroni Kelit, përmes telefonit ka thënë për Tribuna Channel se janë në pritje të qeverisë për një përgjigje lidhur me kërkesat që ata i kanë parashtruar për lehtësim të situatës aktuale në këtë fabrikë. Ne i kemi adresuar disa kërkesa qeverisë në mënyrë që të bëhen lehtësime për krizën në Feronikel. Tani jemi duke pritur qeverinë për bashkëpunim, ka thënë Daia përmes telefonit. Televizioni mëson se janë duke u organizuar takime nga ana e qeverisë lidhur me gjendjen në Feronikel dhe marrjen e një vendimi. Mirë po për këtë gjë nuk kanë pasur vullnet të përgjigjen në qeveri. Tribuna Channel e ka pritur dy ditë zëdhënësin Arban Abrashi, por ai nuk ka dhënë asnjë shpjegim rreth çështjeve të ngritura nga televizioni. Gjitha zhvillimet dhe arritjet e qeverisë. Kec ka njoftuar 73 punëtorë se nga muaji i ardhshëm nuk do t'u vazhdojnë kontratat e punës. Lidhur me këtë çështje, sindikata e punëtorëve të Elektro Kosovës ka shprehur shqetësimin e saj. Mirë po në Kec se ka një shpjegim për rastin e këtyre punëtorëve. Janë 73 punëtorë të distribucionit energjetik Kec të cilët do të mbesin pa punë nga muaji i maj i këtij viti. Kec i ka njoftuar këta persona se për arsye ekonomike, buxhetore, teknike, atyre nuk do të vazhdohen kontratat. Si pas Agim Gashit, kryetari sindikatës së punëtorve Elektro Kosova, arsyet për mos vazhdimin e kontratave nuk janë të vërteta. Por si pas ti, largimi punëtorve po ndodhë për shkak se muajnë tjetër është përfundimi mbi këqyrje së kontratës së Blersit nga ana e qeverisë. Nuk ka pas arsye për shkurtim të fushis punëtore, sepse Keci, mujtë të ndliri që është një ndër organizatat e vetme në Kosovë që afaron me afarizm pozitiv. Si pas ti, Kec do të vazhdoj me të njëjtin avaz, pasi kjo kompani që nga gushti vitit 2014 ka lënë pa punë mbi 200 punëtorë. Do të ketë edhe tjerë punëtorë të larguar me qenë se e dim që nga gushti 2014, mbi 200 punëtorë, 250 atëre, Keci i ka lënë pa punë. Të kontaktuar nga Tribuna Channel përmes postës elektronike, Kec ka thënë se kjo kompani ka ftuar ditëve të fundit punëtorët me kontrata me afat të caktuar për të vazhduar kontratat e tyre, dhe kjo ka ndodhur pas një procesi të gjatë të shqyrtimit të nevojave operacionale. Si kompani private, ne u nënshtruam proceseve të vazhdueshme për optimalizimin operacional, me synim për të ulur kostot, e cila në anën tjetër ka ndikim pozitiv në tarifat dhe faturat e konsumatorve. Këto zhvillime vijnë si rezultati këtyre proceseve, por e përsërisim se shumica dërmuese e kontratave po vazhdohen. Në të gjitha këto zhvillime ne jemi në kontakt të vazhdueshëm me sindikatat për të arritur një përfundim sa më të mirë për të gjithë. Ndërsa Ministria e Zhvillimit Ekonomik përmes postës elektronike ka thënë që kompania Kec ka zbatuar marrëveshjen 3-vjeçare dhe deri tani nuk ka larguar asnjë punëtor nga puna. Kec ka informuar Komitetin Qeveritar për Privatizimin e Kecit se me rastin e ristrukturimit të kompanive Kec dhe Kesko nuk do shkëpos asnjë kontratë që ka vlefshmëri dhe për te muajt maj. Kec ka informuar se me rastin e ristrukturimit të kompanive Kec dhe Kesko, do të vazhdoj 1.027 kontrata që skadojnë në maj të 2016-ës, 29 prej tyre duke u konvertuar në kontrata të pafundme në bazë të dispozitave të legjislacionit, ndërsa 76 kontrata që pritet të mos vazhdojnë duke pasur parasysh ngarkesën e punës në departamente. Distribucioni për furnizim me energji elektrike KEK është privatizuar në vitin 2013 nga konsorciumi turko-amerikan Çelik Limak, i cili ka bler atë për 26.3 milion euro.
Ministri i Financave Abdullah Hoti ka deklaruar se pavarësisht sfidave të brendshme politike dhe pasigurisë jashtme ekonomike që karakterizuan vitin 2015, ekonomia e Kosovës është rritur me 3.6%, që është rritja më e lartë në rajon. Sipas si treguesit kryesor ekonomik sugjerojnë se ekonomia e Kosovës është vendosur në një trend afatgjatë të rritjes, pasi rritja po vjen nga sektori privat dhe nga prodhimi. Ndryshe nga vitet e mëparshme ku konsumi ka qenë nxitësi kryesor i rritjes, gjatë vitit 2015 rritja ka ardhur në veçantë nga investimet private të nxitura nga MSA dhe politika tatimore. Investimet e jashtme gjatë vitit 2015 kanë qenë mbi 320 milion euro, krahasuar me 151 milion euro gjatë vitit 2014. Hoti ka bërë të ditur se kreditimi i sektorit privat ka pasur rritjen më të lartë në 3 vitet e fundit, me një rritje vjetore prej 7.5%. Agjencioni për krajës së punësimit në Kosovë është duke trajnuar 54 kandidat për punësim jashtë vendit, përgatitësisht në Gjermani. Ata pritet të fillojnë punën në shtator të këtij viti. Po mbajnë orë të gjuhës gjermane, por ky nuk është një kurs i zakonshëm i mësimit të gjuhëve të huaja. Këto vajza janë vetëm disa nga 54 kandidatët të cilët janë duke u trajnuar si në aspektin gjuhësor, ashtu dhe në ato të para integrimit për punësim në Gjermani në muajin shtator, ku do të punojnë për 3 vjet radhazi. Agjencioni për krajës së punësimit në Kosovë para përgatit ta kandidat për një ambient të ri në shoqërinë gjermane dhe si funksionon sistemi punës atje. Dy kandidate, njëra nga Vushtria dhe tjetra nga Klina, tregojnë arsyet pse kanë vendosur të punojnë në Gjermani. Arsyeja pse ne gjithë kemi vendosur që të marrim një rrugë për shkollim ka qenë se kemi perspektivë më të mirë atje. Jem duke bërë një përgatitje për më shku në Gjermani. Kena fituar një lloj burse, shkollim edhe punësim. Është një mundësi shumë e mirë. Arsyeja pse kam aplikuar kanë se është një na jap një drejtë shkollimi më në vend tjetër edhe në jetë me pas ma të mirë, edhe në drejtimin tonë. Udhëheqësi i përgjithshëm i kësaj organizate, Bedri Gjafa, ka thënë për Tribuna Channel se interesimi njerëzve për trajnim në këtë organizatë është shumë i madh. Këta shkojnë atje, 3 vjet, është një sistem gjermani që është sistemi dual shkollim aftësim, dikon rrëth 70% ka me punu në vendin e punës ku aftësot për qatë profesionin për kujdes dajtë mëshuarve, 30% shkon në shkollë dhe mas gjatë tanë sistemi të shkollimit e mërë një loj bursa shto me qëtë, ku i ka në bullu me komplet shpenzimet e jetës, mas 3 vjetë e mërë një diplom të pranuar nga shtetet Gjerman dhe i ka 3 mundësi. Mundësia parë është të vazhdoj me punë aty ku është aftësu, mundësia tjetër është të vazhdoj me studime në shtetë në Gjermani, po mundësia tretë është edhe të kthehet Kosovë. Ajmotej tregon se si trajnohen kandidatët për 7 apo 8 muaj dhe për kriteret që duhet i kenë. Përgatitjen në kuptim, në aspektin gjysor dhe në aspektin e para integrimit, do thot ajt para përgatitet komplet për një ambient të ri, për një shoqëri gjermane që si funksionon sistemi punës, i shkollimit, i jetës, komplet përgatitet shtetare, kushtu është para se me shku në Gjermani, do të mësu gjuhën gjermane. Si pas Bankës Botërore, Kosova vazhdon të përballet me normat e larta të papunësisë dhe varfërisë. Papunësia në veçantë vlerësohet në rreth 40% dhe me kushtet e vështira të tregut të punës që prekin të rinjet dhe gratë në mënyrë disproporcionale. Por në Agjencinë e Statistikave të Kosovës nuk ka të dhëna që nga viti 2014 për papunësi në vend. Në vazhdim bloku me lajme ndërkombëtare. Presidenti Amerikan Barack Obama e ka përmbyllur vizitin e tij në Londër duke kërkuar nga Perëndimi që të vazhdojë të bëjë presion në grupin ekstremist Shteti Islamik në Lindje të Mesme. Obama tha sot se beson që territori që mbahen nga Shteti Islamik mund të ngushtohet ngadalë dhe se ata mund të largohen nga qytetet e Mosulit në Irak dhe Raka në Siri. SBA udhëheq një koalicion ndërkombëtar i cili e bombardon Shtetin Islamik në Irak dhe në Siri. Obama gjithashtu tha se do të ishte gabim për Shtetet e Bashkuara, Britaninë e Madhe apo çfarëdo vendi tjetër perëndimor që t'i përdorin trupa toksore për të arrëzuar presidentin sirian Bashar al-Assad. Ai shtoi se vendet perëndimore mund të bëjnë presion ndërkombëtar të vendet e tjera, si Irani dhe Rusia, për të ndihmuar në ndërmjetësimin e një tranzicioni politik në Siri. Obama pritet të udhëtojë sot për në Hanover të Gjermanisë, ku do të takohet me kancelaren Angela Merkel.
Libya, Afghanistan, Ukraine and sanctions against Russia. Picking a president and Austria ka mbajtur sot zgjedhjet presidenciale në një kohë kur po vërehet paknaqësia e votuesve me mënyrën se si qeveria po e trajton krizën me migrant. Për herë të parë presidenti i ardhshëm i vendit do të jetë me gjas dikush që zyrtarisht nuk përkrahet nga asnjëra prej dy partive të mëdha, të cilat e kanë dominuar politikën e vendit që nga lufta e dytë botërore. Kandidati socialdemokrat Rudolf Hundstorfer ka 15% të përkrahjes, ndërsa Andreas Kohl, homologu i tij nga Partia Popullore, ka 11%. Kjo krahasohet pastaj me mbështetje në mes të 22 dhe 24% për kandidatin e Partisë së Lirisë, Norbert Hofer. Kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacione, vizitojeni webfaqen gazeta tribuna.com. Ju faleminderit që na ndoqët bashkë. Mirëpafshim.